Sikur s'u punoka të honave, për fare. Aman, o vllaj, po erdhi një klient, të lutem merru ti me të se s'kam nerva fare. Përshëndetje! Përshëndetje, unë jam Andro, si mund të ndihmoj? Përshëndetje, unë jam Renato dhe mund të këndoj një serenato për ju. Oh, ti shumë faleminderit. Me thënë të drejtë kam dëgjuar shumë për Genis dhe e di që ka laptopët më të mirë dhe me ulje dhe dua të më tregoni disa. Po, po puna është që Geni s'i ka gjithë të mirë. Pa Geni s'i ka gjithë me super ulje. Si thoni sikur të më tregoni atë Alienware? Po, pa tjetër tani direkt unë. Detyra ime. Ja, ku e kemi? Kjo është një nga laptopet më të mirë që kemi. Qa numri? 069, shënoj 19. Jo, numri seris. Po s'ka problem se e shoh vet. Ah, okej. Okej, do ta marr. Ja dhe laptopi është gati? Faleminderit dhe ky 10.000 lekë që është për ju çuna, se Jo. këtu te Genis laptopët më të mirë. Ja, Faleminderit. të lutem se na ofendon do mbash. Po të lutem tani po e lej këtu. Faleminderit. Po, faleminderit shumë.